Banorët e lagjes numër 15 në spital rrezikojnë seriozisht shëndetin nga kanali urave të larta i cili sot ndodhet në këtë gjendje. I mbushur me papastërti nga të gjitha llojet dhe ujërat e zeza që derdhen brenda tij, e kanë kthyer këtë kanal në një vatër të vërtet infeksioni. Banorët shprehen të irrituar dhe me të drejtë, pasi prej shumë vitesh në këtë zonë nuk vihet dorë. Që të duhet kur fëmijët e morën smundje të madhe aty, njëmi shkoi, merri vajzë djalit në Itali, u them urgjent në spital. Në një pisli, keqen, këtës për morin, asë veprim, kom 50 vjetë në këtë lagje. Asë jo, në fakt në atë ko ka që pastru, më shkojët, pisli qëtë, a mu po jo në këtë gjeni. A mendoni që duhet të vejë dorë dhe pastrohet kjo kanali këtu? Se pra më të shikuj, ka që vjetë më, nuk shikojët, më 50 vjetë kena tu më këtë lagje, ne këshu shkuj kanali doma. Si ti bojmë në? Fol njoni, fol tjeti, vetëm kër kanë të të partis, ku vinë të të partis tu? O burra, bodhe i gjo, ja dhe rrugës si që shikon, kështu është. Që ti bëjmë? A mendoni që është burim infekcioni ky kanal këshu i mbushur me mbeturina, me ujrat zeza? Shikoj e vetë, s'është nevoja, shikoj e vetë. Qa të flasim? Po, unë nuk jam nga këtu, unë jam nga Elbasani, po sa erë që vi këtu, nuk më pëlqen. Sidomos tash në verë, këtu është erë e keqe, mi shkojnë, nuk e di se çfarë bajnë. Nuk e di, ky popull me këtë erë kështu, me këtë kështu tjetër shifë shtëpia aty. Shi shtëpia tjetra këtu dhe gjithë kjo moçal këtu, kjo duhet të ishte pastruar më kohë. Mos pastrimi i kanalit shkakton përmbytje gjatë stinës së dimrit dhe erë të keqe dhe përhapje të insekteve të ndryshme gjatë stinës së verës dhe rritjes së temperaturave.